Ministrin e Detyrë, Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Kujtim Gashi u shprej kënaqur që në fund mandatit të tij po mundësohet edhe realizimi i këtij projekti kapitali, i cili, siç tha ai, është projekti i parë në Kosovë i këtij lloji. E tha dhe kryetari, ka një kosto për prej rreth 5 milion euro, por është një projekt i cili ngërthen në vete hapësira të ndryshme për zhvillimin e aktiviteteve kulturore, rinore dhe sportive, mesin e cilë do të ketë edhe një sallë prej 840 ulse, pastaj pjesa ose hapësira për galeri, gjithashtu do të jetë pjesa e qendrës multifunksionale dhe muzeu i qytetit, po ashtu salla koncertale e po ashtu edhe salla teatrale. Gashi bëri të ditur se ky nuk është projekti vetëm për qytetin e Ferizajt, tha se janë edhe 10 milion euro që parashihen të investohen për projekte të ndryshme kulturore sportive për këtë komunë. Ndërsa kryetari i komunës së Ferizajt, Agim Aliu, tha se rëndësia e këtij projekti është e madhe dhe se një projekt i tillë i ka munguar shumë komunitetit artistik në Ferizaj. Ishte një projekt i synuar ka herë, ka moti, po ja që sot me nënshkrimin dhe siç e dini edhe si pjesë e kodit buxhetuar, përfunduam atë që fillon si procedurë e prokurimit. Është një projekt që do të ketë një vlerë afërsisht 5 milion euro, por mbi të gjitha nuk është rëndësia te vlera materiale. Rëndësia e një projekti të tillë të munguar është ajo se plotëson nevojat, kërkesat e grupeve artistike e që jo rastësisht Ferizajn e kanë shëndruar në kryeqytet kulturor. Ministrin Detyr Gashi rikujtoi se në Ferizaj, Ministria ka mbështetur edhe shumë festivale si dhe organizimin për herë të partë panajirit të librit.